Për shkak të thatësisë, mungesës së ujit të pijes dhe temperaturave të larta që po mbretërojnë në vend, kryetari i komunës së Gjilanit, Lutfi Haziri, vazhdon të apelojë për mos keqpërdorim të ujit, gjersa ka falendëruar qytetarët që po e përfillin thirrjen e tij. Apeli ynë është që të vazhdojmë të menaxhojmë dhe të kursejmë ujin deri në pikën e fundit, për arsye të thatësisë mallat që Gjilani ne ka kapur prej 13 qershorit e tutje. Deri sot ne kemi arrit bashkëpunim me qytetarët me lojalitet plot, me menaxhu këtë situatë, por këtë thatësi e madhe kërkon që kujdesmi për njerëzit edhe për pronat njëjtën kohë, kështu që unë apeloj që të vazhdojmë me kursim të ujit. Ju falenderit shumë për mirëkuptim dhe të bashkëpunojmë gjithë në mënyrë që të ruhet uji si qëllim i madhor që kemi do të 2-3 javë tash. Kryetari Haziri gjithashtu ka apeluar tek të gjithë qytetarët të shmangin sa më shumë lëvizjen gjatë temperaturave shumë të larta, sidomos personat e moshuar, fëmijët dhe personat me sëmundje kronike. Ai ka thënë se për të gjithë punëtorët në sektorin publik që kanë probleme me sëmundje kronike do të jenë të lirë ose do të punojnë me një orar të kufizuar në mënyrë që ta përballojnë këtë kohë me temperaturat të larta që të mos kenë pasoja në njerëz. Gjithë punëtorët e administratës komunale, shërbisë publik dhe gjithë ata që kanë probleme kronike dhe kanë sëmundje kronike, cilat i menaxhojmë janë të lirë nga ardhja në punë ose vinë me orar të kufizuar në mënyrë që me përballu temperaturat e larta dhe të mos kemi pasoja njerëz. Unë falenderoj shumë edhe në herë gjithë bashkëpunëtorët e mi, por ne duhet të tregojmë solidar ndaj njerëz në natë parë dhe mbështesim duke sjell vendime me kohë që të ruhet shëndeti i tyre. Në përgjithësi, vendi ynë po kalon një kohë me temperatura shumë të larta dhe kryetari Haziri gjithashtu ka bërë thirrje të qytetarët të kenë kujdes maksimal ndaj inicimit të zjarrëve, ndërkohë që ka thënë se edhe Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim është në gjendje gatishmërie për të intervenuar në ndezjen e hapësirave që mund të ndodhin nga temperaturat e larta.